Unë kam në gjuhë paketën 120 milion lekve, që është pa të vëshe. Pa. Ne kemi drejt me eksportue, me importue, apo jo, me atë paket. Gjithë aktivitetin. Por gjith sa ko që në 120 milion lek, e biznes i vogël. Dhe importin me po vetë. Gjithë shka, gjdo aktivitet, nuk ka ndalim aktiviteti. Por sa ko që gjiroja nuk kalon 120 milion lek vjetra, konsiderosh biznes i vogël. Tani, do na lesh me çdo banue, apo jo? Edhe një herë, çka ka biznes në 120 milion, ajo, është biznes i vogël.